Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin e Kosovës. Sot bëhen 15 vjet nga vdekja e ish-presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova. Zyrtarë të institucioneve dhe të partive politike kanë bërë homazhe tek vari i tij, derisa Rugovën e kanë quajtur lider historik që i ka bërë bashkë shqiptarët. Për të ndëruar kujtimin e presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova, njeriu që i bëri bashkë shqiptarët rreth idesë dhe kauzës së lirisë pavarësisë dhe njeriu i cili ditit i ndërtoi urat më të fuqishme të miqësive me shtetet të cilat akoma edhe sot na qëndrojnë prapë. Pran, i përjetshëm qoftë kujtimi për të në këtë përvjetorje të vdekjes. Sot bashkë me presidentin e Republikës erdhëm që të vendosim një kuror me lule të freskëta te varri i Dr. Ibrahim Rugovës, presidentit të parë të Republikës së parë të Kosovës nga viti 1992 dhe njëkohësisht presidentit të parë të Kosovës pas çlirimit të vendit tonë, duke kujtuar insistimin e tij politik, përkushtimin e tij institucional dhe durimin njerëzor. Edhe lidhe demokratike, sikur se Kosova, por edhe shqiptarët në tërsi, e ndjenë mungesën e një figure historike, e cila dha kontribut veçantë. Të ndëruar shikues, lidhemi tani drejt për drejt me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku kryetarja Valdete Daka mban konferencë për media. Dua t'i siguroj qytetarët e Republikës së Kosovës, si brenda dhe jashtë Kosovës, se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke punuar maksimalisht që të kryej detyrat e veta kushtetuese dhe ligjore. Angazhimi im në fushën e zgjedhjeve prej më së një dekade dhe rezultatet e arritura nga KQZ-ja janë dëshmi e një pune të madhe që është bërë këtu. Akuzat e partive politike në adresë të KQZ-s dhe në adresën time personale janë ndërhyrje e drejt për drejt në punën e institucionit për ta pamundësuar zbatimin e kushtetutës dhe ligjeve në fuqi. Kërcënimet publike ndaj meje dhe shqetësimet që po i përjeton familja im janë të paprecedenta dhe të rrezikshme. Të gjithë kandidatët që dje e kanë parë veten në listën e Këshillit Gjyqësor të Kosovës si persona që nuk plotësojnë kriterin për të certifikuar si kandidat për deputet, do të them vetëm dy fjalë, shkurt, shqip dhe qartë. Është ligji dhe aktgjykimi i gjykatës kushtetuese që ua pamundson kandidimin dhe jo unë. Unë nuk e kam shkruar ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe as nuk e kam votuar. Unë nuk e kam shkruar as nenin 29, shkruar kandidimin e një personi i cili është shpallur fajtor për vepër penale me një vendim përfundimtar të gjykatës në 3 vitet e fundit. Unë nuk e kam shkruar as aktgjykimin e gjykatës kushtetuese që kërkon zbatimin e kësaj dispozite ligjore. Çdo person që mendon se po i bëhet e padrejt, do të mund të ankohet në institucionet e PZP apo edhe në Supreme. Ne do t'i zbatojmë vendimet e tyre. Unë, Valdete Daka, nuk i kam shkruar dhe as votuar këto ligje, por si gjyqtare dhe si drejtuese e KQZ-s i garantoj qytetarët e Republikës e Kosovës se do t'i zbatoj putën dhe ligjet të mira apo të këqij që janë i kanë votuar deputetuaja në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Mund të ndodhë që partive politike heru pëlqejnë vendimet e KQZ-s dhe her jo, por me këto vendime janë të bazuara në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme me të cilin i organizojmë zgjedhjet. Ky ligj është në fuqi nga viti 2008, por partitë politike nuk e kanë marrë asë një mundim që ta ndryshojnë për mes deputetve të tyre. Derisa partit politike nuk e ndryshojnë ligjin, ne du të zbatojmë ligjin ashtu si qështë. Unë nuk marë vendime në emër të KQZ-s. Si pas ligjit, KQZ-ja është organ kolegial, i përbër edhe nga 10 antarë të tjerë, të cilët përfaqësojnë partit politike dhe që kanë votën e tyre njësoj si unë. Unë jam në detyrën e kryetares e KQZ-s dhe me beti gjyqme për kushtetutën dhe ligjet në fuqi dhe këtë betim dhe ta qaj deri në fond e pale kundur.
është bërë e lehtë për burrat e politikës që të sulmojnë një gjyqtare, një grua dhe një nën që nuk e mbron dhe nuk e mbështet asnjë parti politike dhe që asnjë pjesë e partive politike. Pavarësisht kësaj, unë jam krenare që drejtoj një institucion si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që ka një staf profesional, puna e të cilëve vlerësohet lart në raportet e organizatave ndërkombëtare. Kjo është forca më e madhe që kam dhe që u dalë të gjithve ballë hapur. Në fund, i ftoj të gjithë që të përmbahen nga kërcënimet dhe akuzat, si dhe të respektojnë institucionet e ndërtuara me shumë sakrificë të njerëzve të vendit tonë, që t'i organizojmë zgjedhjet ashtu siç parashihet me ligjin e për zgjedhjet e përgjithshme dhe me kushtetutë. Faleminderit për vëmendjen. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti dhe kreu i vetë salbuar përgjigjen që Këshilli ka përcjell Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kur ti tha se është bartës i listës që respekton në përpikri kushtetutën dhe ligjet të cilat mbrojnë të drejtat e të gjithëve. Ne ju nënshtrohemi gjitha vendimeve të organeve të drejtësisë. Besoj që të gjithë duhet të trajtohen në njësoj, pavarësisht pozitës që kanë, pavarësisht statusit që kanë. Ne kemi pas një kandidat dhe do të bëjmë zëvendësimin e nevojshëm sot. Ne kemi dorëzuar të si është kërkuar dhe ajo është lista jonë. Para një viti, Kosovë ishë ambasadori Grenellë, për një dark me ish presidentin, por ajo është viti kaluar. Mendoj që institucionet e shtetit duhet të updatohen në rrethonat e reja, ku jemi në prag të zgjedhjeve të 14 shkurtit, zgjedhje këto të cilët kanë gjallur një entuziazëm të papar për pjesëmarrje masive të qytetarëve. Unë jam bartës liste i cili i respekton dhe i përfil me përpikri kushtetutën dhe ligjet të cilët mbrojnë të drejtat e të gjithë neve dhe se cilët për nesh. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti dhe ministri në detyrë infrastrukturës Arbana Brashi kanë inspektuar nisjen e punimeve në zgjerimin e rrugës në hyrje të qytetit të Ferizajt. Projekti financohet nga Banka Botërore për ndërtim dhe zhvillim dhe ka koston mbi 13 milion, gjatësi prej 5.7 kilometrash. Hoti tha se ky projekt ka shumë rëndësi dhe krijon qasje më të mirë me komunat përreth. Tutja i tha se që kjo rrugë do të ndikojë në akomodim të mirë të nevojave të neseve të tyri rashitësove. Drejtori i arsimit në komunën e Prishtinës, Shpresa Shala, ka njoftuar se për shkak të disa problemeve, gjysmë vjetori i dytë nuk ka filluar në disa shkolla të kryeqytetit. Shala ka thënë se aktualisht në Prishtinë vijojnë mësimin 43.000 nxënës. Sipas saj, numri në rritje i nxënësve që vijnë në Prishtinë për që të ndjekin mësimet shton nevojën për angazhim të mësimdhënësve të ri. E cila e ka dëmtu procesin, mund të themi më së shumti, ka qenë mos mundësia e punësimit të mësimdhënësve zëvendësues për mësimdhënës të cilët kanë qenë me smundje kronike. Dhe mësimdhënësit disa kanë ardhur dhe të smurë në shkolla, i kanë bajtur orët mësimore, mirë po ka pasur edhe si mësimdhënës të cilët e kanë shfrytzuar të drejten në bazë të vendimeve që nxjerr nga qeveria për lirimin nga puna, qoftë me smundje kronike apo sipas moshës, gjë të cilën ne si komuna nuk e kemi pasur mundësinë të punësojmë. Sepse kur është bërë master planin e Ministrinë e Arsimit, ato janë paramenduar si norma, do të thamë si mësimdhënës të cilët janë në sistem dhe të mbajnë orë plotësuese. Ndoshta në komuna tjera ka mësimdhënës që nuk kanë normat e plota, mirë po të e pas parasysh numër në nxënësve që i kemi rrëth 23.000 nxënës në komunë Prishtinës, ne nuk kemi mësimdhënës të cilët nuk kanë normat të plota. Sepse, para se të shpallet konkursin e qeshorë, ne gjithmonë i marim të dhenat nga shkollat për mësimdhënës të cilët nuk kanë normat e plota dhe të gjithë mësimdhënës dhe fillimisht i plotësojnë normat e më pas shpallen konkurset.
Të ndëruar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Miru pafshim.